këtë të diel në drejtësia në Kosovë, si u regjistruan cindra makina duke përdorur dokumente të falsifikuara të servisë. Procedura ka qenë që ato vetura të regjistrohen, përkatësisht riregjistrohen nga tabelat e vjetra PR e të ngjashme në RKS apo KS. Çfarë dokumentesh u falsifikuan? Ka dyshime që shumë libreza nuk kanë qenë të vërteta dhe kanë ardhë vetura prej jashtë dhe ju kanë bërë dokumentet fals. A i keni verifikuar jo dokumentet? Ne, nismë verifikuar. Jo, nuk i kemi verifikuar sepse verifikimi është kryer tek pas regjistrimit. Në cilat qendra të regjistrimit të automjeteve ka ndodhur këto keqpërdorime ligjore? Sa milion euro humbi buxheti i Kosovës nga regjistrimi falc i makinave? Në fund, disni rubrikën Policia. Drejtësia në Kosovë s'do të diel në ora 21 dhe repriza të mërkurën në mesditë.